Agora. Në rast të parë duhet t'jap një përgjigje për një pyetje që mund të këtë kaluar në përmendje ç'ne një blonjat që e fillon fushatën në Shkodër. Përgjigje shumë e thjeshtë, sepse Shkodra është vendi që ka vuajtur më shumë mungesën e lirisë në Shqipëri dhe është qyteti që ka luftuar më shumë për lirinë. Dhe një nga arsyet pse unë kam shpallur kandidaturën si kryetar i Partisë Demokratike, është sepse unë jam i lirë. Sot nuk dua të përsëris fjalët, ankesat apo parullat që keni dëgjuar, jemi mësuar të dëgjoni në këto vite. Do të flasim afër dhe të themi disa të vërteta. Disa të vërteta që në Partinë Demokratike nuk janë thënë prej kohësh. Partia Demokratike ka nevojë në rast të parë që të themi të vërtetat në sy. Ne nuk mund të vazhdojmë të gënjejmë veten, mos të shohim problemet, mos të ndryshojmë dhe të kujtohemi vetëm disa javë para zgjedhjeve. Dua ta filloj nga vetja. Pse jam kandiduar? Se të fitoj fort dhe të bëj atë që të fitoj zgjedhjet e ardhshme. Leadershipi tanishëm i Partisë Demokratike po përpiqet ta kaloj humbjen e 25 prillit sikur nuk ka ndodhur asgjë. Leadershipi po e trajton faktin që demokratët do të qëndrojnë plot 12 vjet në opozit sikur është një gjë normale. Askush nuk po kërkon e nuk pranon të mbaj përgjegjësi, dhe askush nuk do të ndryshoj asgjë. Unë jam i bindur që nëse ne nuk ndryshojmë, ne kemi për të humbur dhe zgjedhjet e ardhshme. Nëse nuk ndryshojmë, do humbim zgjedhjet lokale, do humbasim edhe zgjedhjet e përgjithshme. Nuk ka asnjë mundësi që me këtë leadership edhe me këtë mënyrë të drejtuarit të Partisë Demokratike të fitojmë zgjedhjet e ardhshme. Leadershipi në krye të Partisë Demokratike ka thyer çdo rekord të humbjes së zgjedhjeve në Shqipëri. Dhe tani as nuk i bën më përshtypje humbja. Unë mendoj se vetëm një mundësi që ne të fitojmë është të ndryshojmë. Partia Demokratike ka nevojë për një projekt të ri politik. Ka nevojë për një leadership të ri. Unë nuk po kandidoj për një post, po kandidoj për të nisur një projekt për modernizimin e Partisë Demokratike. Si do ta modernizoj Partinë Demokratike? Unë mendoj që janë katër elementët kryesorë që do bëjnë të mundur që Partia Demokratike të bëhet më moderne dhe më e fortë. Në radhë të parë, kryetari i Partisë Demokratike duhet të jap dorëheqje nëse nuk fiton zgjedhjet e përgjithshme. Kush do qoftë ai. Fati i kryetarit duhet të jetë i lidhur me fitoren. Nëse nuk fiton, duhet të iki. Pa justifikime, pa përjashtime. Kandidatët për deputet të Partisë Demokratike duhet të zgjidhen nga antarët. Duhet të zgjidhen nga ju. Kandidatët duhet të renditen sipas votave që kanë marrë nga antarët e Partisë Demokratike. Janë antarët që vendosin dhe e din kush është i mirë edhe kush është më i miri që t'i përfaqësoj ata në parlament. Partia do të ketë një platformë kombëtare online, ku antarësia do t'jap mendime dhe do të votoj për çështje të rëndësishme të Partisë Demokratike. Partia Demokratike duhet të bëjë gjithashtu publike dhe transparente financat e saja. Duhet të dalojmë financimin e partisë nga individ të dyshimt apo kompani dhe biznese e kanë lidhje me shtetin. Si pas mendimit tim, këto janë disa nga ndryshimet thelbësor, por jam i hapur që edhe pas fjalimit të diskutojmë bashkë nëse ka sugjerime. Partia Demokratike ka nevojë gjithashtu për një organizim shumë të mirë. Ka nevojë për të ngritur sisteme moderne të menaxhimit, të bazuar mbi delegimin, mbi darjen e përgjegjësisë,
mbi vlerësimin e drejt të punës dhe të rezultateve. Partia Demokratike ka nevoj sidomos të jetë demokratike, se vetëm kështu mund të tërheq njerëzit më të mirë dhe më të aftë. Demokracia nuk është vetëm në emër. Demokracia është në mënyrën se si drejtohet dhe si sillet leadershipi i Partisë Demokratike. Në demokraci drejtuesit ndrohen shpesh, se nëse nuk ndrohen drejtuesit, partia të kuret dhe bëhet më dobët. Vetëm në regjime, leadershipi nuk ndryshon asnjëherë, dhe të gjithë ata që kundërshtojnë, gjithë ata që mendojnë ndryshe, quhen armiq dhe luftojnë. Nëse duam të jemi si Europa, ne duhet të sillemi si në Europë. Nuk ka asnjë vend në Europë ku një lider vendos në opozit, merë vendime, umbet zgjedhjet dhe pastaj kërkon të vazhdoj të drejtoj partinë. Në asnjë vend në Europë nuk ndodh një gjë e tillë. Leadershipi mund t'i duket se nuk ka humbur, sepse ata nuk jetojnë si antarë të thjeshtë. Si të humbasin, si të fitojnë, jetë e tyre nuk ndryshon dhe i shumë. Kosto e humbjes nuk është e tyre. Ajo është vetëm e antarëve. Është kosto e shqiptarëve të thjeshtë, që do vazhdojnë të mbeten pa punë, pa shpresë, pa mundësi dhe do të vuajnë varfërin për shkak të sistemit të regjimit të korruptuar të Edi Ramës. Zoti Basha ju premtoi me 10 herë se do rrëzonte Edi Ramën. E filloi me protesta, pastaj me bojkote dhe në fund me zgjedhjet që sapo kaluan. Dështoj, por si do qoftë, nuk ka ndërmend të lëshoj karigen. E ka drejtuar partinë si ka dashur vetë dhe me kë ka dashur vetë. Por nuk do që të marri përgjegjësinë për atë që ka bërë partisë dhe demokratëve. Sot po justifikohet se ai nuk ka humbur, po janë vjedhur zgjedhjet me masakër elektorale. Absolutisht që në zgjedhjet e 25 prillit ka patur një blerje masive të votave dhe kjo gjë duhet të hetohet edhe të dënohet nga organet e drejtësisë. Por e vërteta është se Partia Demokratike nuk mund të ndryshojë më rezultatin e zgjedhjeve. Dhe ne nuk mund ta mbajmë shpresën aty. Partia Demokratike duhet të kishte bërë më shumë dhe mund të bënte më shumë që të fitonte zgjedhjet. Ne duhet ta shohim të vërtetën në sy dhe të mos gënjejmë veten. Një nga arsyet kryesore pse u bëm zgjedhjet është se shqiptarët nuk na besuan. Nuk besuan se ne ishim ndryshe, nuk besuan se ne do qeverisim më mirë se Edi Rama. Prandaj ne duhet të ndryshojmë nëse duam të fitojmë besimin e shqiptarëve. Ne duhet të shohim në sy të vërtetën. Se shqiptarët nuk e besojnë më leadershipin e Partisë Demokratike. Dhe kjo është një vërtet që ne nuk mund ta mohojmë. Duhet të pranojmë që Edi Rama është interesuar që leadershipi i Partisë Demokratike mos të ndryshojë, sepse ai mund të fitojë kur të doj dhe si të doj. Duhet të pranojmë se për ta mundur Edi Ramën, na duhen njerëz të fortë, të ndershëm dhe të aftë. Zgjedhja që ne demokratët kemi në datën 13 qershor, në të vërtet nuk është vetëm për kryetarin e ri të Partisë Demokratike. Por ne duhet të zgjedhim nëse duam të fitojmë apo të humbasim përsëri zgjedhjet e ardhshme. Me kryetarin që kemi, ne humbjen e kemi në xhep. Nëse doni që të fitojmë, duhet të nderojmë kryetarin. Në zgjedhjet e 25 prillit, Zoti Basha prodhoi një spot ku bënte thirrje shqiptarëve që të nderonin Edi Ramën me Lulzim Bashën si kryeministër i Shqipërisë.
këtë gjë nuk e arriti. Tani është koha që sot të ndërojmë Lulzim Bashën si kryetari Partisë Demokratike nëse duam të rëzojmë Edi Ramën në zgjedhjet e ardhshme. Ju falenderoj shumë për vëmendjen. Dhe ju ftoj, nëse keni dëshirë, pyetje, kritika, po ashtu, sugjerime.